Presidenti Serb Boris Tadic është shprehur se Serbia prej disa javësh ka shprehur gatishmërinë e saj për të ulur në bisedime me Kosovën. Sipas Tadicit, negociatat me Prishtinën do të zhvillohen në nivel ekspertësh, ndërsa nuk është parashikuar ende një takim me kryeministrin Hashim Thaçi. Tadic ka thënë se Serbia e ka ekipin negociator dhe platformën, ndërsa sa I përket shqiptarëve të Kosovës, sipas tij duket se ata po presin të përfundojnë me formimin e institucioneve të dala nga zgjedhjet. Duke komentuar raportin e ditë martit, kreu I shtetit serb është shprehur: Raporti I martit nuk e ka tronditur vetëm skenën politike kosovare, por edhe skenën mediatike botërore. Ajo botë që ishte mësuar të shikonte gjërat bardhëzi në dëm të Serbisë, tani duhet të mendojë ndryshe, ka theksuar Tadic në intervistën për gazetën Blitz të Beogradit.